Parlamenti u përgjigj pozitivisht prokurorisë që kërkoi autorizimin për arrestimin e deputetëve Tom Doshi dhe Mark Froku. 80 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim. Miratohet kërkesa e prokurorit të përgjithshëm për dhënje autorizimi për fillimin e ndjekjes penale, për arrestimin ose heqjen e lirisë, si dhe për të ushtruar kontroll personal dhe të banesave të deputetit Tom Doshi. Mbyllet votimi. 79 vota pro, asnjë kundër, një abstenim. Miratohet kërkesa e prokurorit të përgjithshëm për dhënje autorizimi për fillimin e ndjekjes penale, për arrestimin ose heqjen e lirisë, si dhe për të ushtruar kontroll personal dhe të banesave të deputetit Mark Froku. Ilir Meta nuk mori pjesë në votim, por gjatë diskutimeve në sallë, përsëriti apelin për qetësi e dashuri, ndonëse ishte i pari që reflektonte tjetër sjellje. Ju lutem, ju lutem, i krijuat mundësin dje, ju lutem, të ketë 5 avokat, ju lutem, kishte 2 privat dhe 3 të opozitës. Ju lutem Zoti shumë. Zoti Beqa, ju lutem Zonja Ilaçe. Lopalli, ju lutem shumë. Ilaçe. Ju lutem shumë. Ilaçe Zoti Beqa. Keni toleruar edhe që një keqbërës t'i tregoj gishtin prokurorve dhe t'i kërcënojnë sy gjithë shqiptarve dhe një opozit mbaj ISO presionit dhe dhunës verbale ndaj prokuroris dhe ndaj prokurorit përgjithshëm që kanë zgjedhur vetë. Qetësin dhe dashurin e përdori Edi Paloka që në emër të Partisë Demokratike kërkoj t'i hiqe imuniteti krye parlamentarit Meta. Ne jemi plotësisht dakord që zotërisë që folim parë t'i hiqet imuniteti me qetësi, me dashuri dhe të shkoj para prokurorisë dhe të përgjigjet si qytetari thjesht. Për ndryshe, nuk keni pse shkelni rregulloren. Rregulloria e kuvendit u bë objekt i debatit me sish kurë parlamentare Stefina Topalli dhe kryeministri Trama, që për herë të parë në mazhorancë kërcënoi me braktisjen e parlamentit. Dyshe si u shtua edhe Sali Berisha. Çdo raport që i vjen për çdo procedurë, mocioni, heqje imuniteti apo leje për arrestim, detyron kryetarin e parlamentit, kryesuesin e seancës plenare 48 orë. Seanca nuk mund zhvillohet pa kalu 48 orë nga paraqitja e raportit. Raporti sapo është dorëzuar, zoti kryesues i seancës, seanca duhet shty 48 orë. Këtë thot rregulloria, nëse thot ndryshe, ma thoni. Unë ju kërkoj të respektohet rregulloria në këtë kuvend, marrja e fjalës për procedurë dhe për t'i kthyer pastaj të drejta dhe fjales në diskutime është në shkeljet regulores dhe unë ju siguroj se Partia Socialiste do të tërhiqet nga kjo kuvënd në çdo moment që do të shkeljet regulorja. Ne nuk mund të vazhdojmë që çdo të ejnte të japim për para popullit shqiptar një shfaqjet shëmtuar të denjë për klubin e shpisë oficerave. Kjo deklarat se Partia Socialiste tërhiqet nga parlamenti është ekstremi dhe koncepti monist i parlamentit, është dëshmi e alogjizmit, e humbjes totale të logjikës për shkak të pluralitetit që ekziston në parlament, e intolerancës së plot që mban në psiqikën e tij. Jam dhe do t'jem 100% dakord me rregulloren. Faleminderit Zoti Berisha. Tom Doshi nuk u paraqit në seancë, ndërsa deputeti Mark Froku këmbguli se ka thënë të vërtetën, duke nënvizuar se nuk ka ndodhur ndonjëherë që një deputet të arrestohet për dëshmi të rreme. Kolegëve të dyja palëve u dha edhe një paralajmërim. Kjo për mua është shumë denigruese dhe besoj që ju zotri kolegë nuk do t'i hapë një rrugën këti precedenti, sepse në qovë se do t'i hapë një rrugën këti precedenti, atëhere shumë për jush do të përfundoni nesër, ashtu si po pretendohet për mu sot. Armando Subashi lexoi raportin e këshillit të mandatëve ku ftohej sala plenare që të aprovonte autorizimin e kërkuar nga prokuroria për arrestimin e Doshit dhe Frokut. Në emër të deputetëve të opozitës në këtë këshillë, Duart Halimi theksoi se demokratët në parim janë për të mos penguar prokurorin, por rasti konkret për ta është një farsë që ka si synim të mbrojë Ilir Metën. Partia Demokratike por dhe gjithë shqiptarët e kuptojnë se e gjithë kjo është vetëm një farsë me qëllimin e vetëm për të mbyllur çështjen e porositjes së vrasjes së dy deputetëve
një orë e më parë. Kjo çështje nuk e ka fillesën në 3 mars 2015, por të paktën 6 muaj më parë. Duke pretenduar se refuzimi i parlamentit për të marrë nga prokuroria video dëshmin e kërkuar nga deputeti Doshi vërteton falsitetin e gjithë çështjes, demokratët nuk pranuan të bëheshin pjesë e votimit dhe u larguan nga salla. E vetme që nuk respektoi qëndrimin e grupit ishte Mesila Doda, që preferoi të votonte bashkë me mazhorancën. Kemi më shumë se një vit që kërkojmë t'i hapim rrugë një procesi që t'jetë ndryshe për këtë parlament. Një procesi cili do përmirësoj në mënyrë cilësore dhe në mënyrë morale këtë parlament. Në momentet që neve na vjen një kërkesë nga institucionet e drejtësisë, nuk mund të flasim dhe nuk mund të bëjmë lojra si aktor politik. Do vazhdoj të mendoj dhe do vazhdoj të punoj për një parlament më të mirë dhe sigurisht për një realitet politik më të mirë, jo ky që është sot. Me bankat e opozitës Bosch, për çështjen doli në konkluzione dhe kryeministri Rama. Jemi ball për ball me institucionet e drejtësisë, sepse ajo që ndodhi mbrëm dhe ajo që ndodhi sot, nuk ishte asgjë tjetër përveç se një sulm i pashoq ndaj prokurorisë, ndaj cilës Partia Demokratike dhe i mbrëm është treguar publikisht më e kënaqur se sa që jemi ne me prokurorinë. Ne jemi shumë më të pakënaqur me prokurorinë përgjatë gjithë këtij harku kohor që jemi në qeverisjen e vendit dhe kemi shprehur një gjë të tillë. Me këtë seancë, mazhoranca i kaloi topin gjykatës së lartë që duhet të vendosë mbi arrestimin apo jo të Doshit dhe Frokut.